Radhë qytetarësh edhe sot në qendrën kombëtare të biznesit që kërkojnë të ndryshojnë kodin e tyre të aktivitetit për bizneset të cilat përfitojnë nga paketat e ndihmës së qeverisë. Sot përfundon afati ankimimit për paketën e parë. Mesdita e sotme ka qenë edhe afati i fundit që të gjitha ato biznese të cilat nuk kanë përfituar nga paketa e parë e ndihmës të dorëzonin ankesat e tyre. Shumë bizneseve u është refuzuar kjo ndihmë pasi kanë patur pasaktësi në të dhëna. Problemi që është hasur më shpesh është pasaktësia e kodit të aktivitetit. Një biznes ka qenë i regjistruar me një fush aktiviteti të caktuar, ndërkohë që faktikisht e ushtron në një fush tjetër. Duke penalizuar shumë biznese në përfitimin e ndihmës nga dy paketat e qeverisë. Kjo ka bërë që në sportelet e qendrës kombëtare të biznesit të ketë radhë të bizneseve që duan të përditësojnë kodin e tyre të aktivitetit. U kam një biznes të vogël, një dyqan me rroba, që 2 muaj pushim do marr një 260.000 lekë. Nuk mi dhan se nuk ekziston në sistem. Bërë aplikimin e pare të dytin, të tretin, të katërin, ta një sot e dita fundit, unë s'kam marrë si gje, edhe nuk kam për të marrë gje. Kam qenë 6.000 gjezi që e viktu, prej të radhen, prej të atje, prej të shkoj në një zyrë, në zyrë tjetër, edhe dëvajt e ora 2, mbyllet sistemi, s'kam e unë nuk marrë si gje. Unë kam 17 vjetë atë me atë dyqan, që pagoj taksa, tatime, gjitha, edhe nuk del në sistem. Si pas drejtoreshës së qendrës kombëtare të biznesit, Pranvera Fagu, kjo problematik ka ardhur për shkak të pakujdesis apo mungesës i informacionit nga qytetarët gjatë registrimit të biznesit të tyre.